Por juve si ka qen ky moment? Vetë shpreha në vetvete të trëmbte pak? Ja, më herët para se të ndodhte? Unë nuk e kam menduar fare, mendoja atë variantin që çdo gjë në kohën e vet. Domethënë do merresha me të në momentin që do vinte. Po po, e kam kanë ti përpiqesh ta imagjinoje që çfarë është kjo, pse quhet plasje ujrave, çfarë do të thotë? Plasje në ujrave realisht nuk e kam menduar në asnjë moment gjatë tetanis. Ama unë atë nat isha në një ditëlindje dhe kisha lënë takim me mjekun, duke qenë që ishte turni natës. Po. Kisha lënë takim gjatë natës, momentin që do mbaroja ditëlindjen dhe do shkonim bashkë me Fabin që të shihnim se në çfarë faze ishin çuna, duke qenë që po kontrollohesha një herë në dy ditë atë periudhë. Ata kishin kaluar edhe fazën e 38 javshë, që zakonisht binjakët lindin nga java 36 deri në javën e 38. Ne kisha kaluar edhe këtë dhe mjeku po më mbante shumë në kontroll, si thua. Dhe mbas ditë lindjes, unë isha çdo çere kore, çdo 20 minuta shkoja në banjo, sepse thash, po pi kam shumë ujë, më pjet shumë ujë. Dhe që nuk është çudi se shtat zonat e kanë këtë lloj fenomeni. Dhe me sa duket, po urinoj goxha shpesh, dhe me thënë, dhe shkoja çdo çere kore, 20 minuta. Pa tjetër komprimojnë, fizika shtypet, fshika urinës nga koka e bebit. Shtypje, në të rrasë, dhe së bëm për shtypare. Nuk më bëri për shtypje farë. Mbas e saj, mbaroj ditë lindja nga ora 1:30 e natës, dhe shkojmë te mjeku. Shkojmë te mjeku, futem vizit dhe ai që thot, kam plasur ujrat. Jo, i thosha, nuk kam plasur ujrat, thjesht kam shkuar shumë shpesh në banjë, se kam pirë shumë ujë, po të kam plasur ujrat, tha urime, fillon lindja. Bëu gati. Dhe kjo ka qenë, po, bëu gati. Pra mund ta quajmë që këtu fillon lindja? Ky është momenti i parë, këtu jo, fillon lindja e bebit? Lindja, lindja, përgatitja për lindjen. Përgatitja për lindjen, sepse ujrat zakonisht, unë thash, spjegova një pjesë të asaj që thash mund të plasin edhe kur nuk e dhimbje, si që ka ndodhur. Por, ujrat mund të plasin dhe zakonisht në një proces lindje normale, nuk plasin ujrat. Ujrat, ku shkon 70 cm, që ti ke kaluar një pjesë të mirë të dhimbjeve, atere në mënyrë artificiale, mjeku ti plas ujrat, me qëndim që koka të afrohet për të lindur. Sigurisht flasim për lindje normale, për të lindur me rrugë vaginale. Ky proces në varësi të personit zgjat më shumë, një orë gjysmë, di maksimumi jo më shumë. Pra kur jemi 70 cm, llogarisni që 1 cm në orë, nëse ke kontraksione normale, atëherë shkon 1 cm në orë hapja. Neve i plasim ujrat me 8 cm rreth 2 orë do që të lindje.